Pishekzjarë në hapësirë, spektakli jashtëzakonshëm do të vi pas përplasjes së njërit prej yjeve më të shëndritshëm të galaksisë tonë, The Newly Zombie, që ka madhësinë e Washingtonit. Ngjarja është parashikuar të ndodhë në pranverën e vitit 2018, por astrofizikantët nga e gjithë bota po planifikojnë një fushatë të gjerë vëzhgimesh me teleskopët më të mirë nga hapësira dhe nga toka, për të regjistruar shkëndijat me energji të pamatë, që do të lirohen nga kalimi i mjaft pranë i dy trupave qellor. Të gjithë sytë janë drejtuar nga ylli zombi dhe pulsar J2032, fantazma e një ylli masiv, që në fund të jetës së tij shpërtheu si supernovë. Në distancën 5000 vite dritë nga Toka, ajo është një sferë me materie shumë të dendur dhe magnetike. Edhe pse me diametër vetëm 20 km, ajo përbëhet nga një masë barazvlefshme me dy fishin e ansaj të diellit ton dhe rrethullohet rreth vetes 7 herë në sekond. Prezenca e yllit u zbulua në vitin 2009 nga teleskopi hapsinor i NASA-s Fermi. Pas studimeve që zgjatën 4 vite, astrofizikantët e Universitetit të Manchesterit zbuluan se pulsar nuk është e vetme, por ka një shoqëruese misterioze. Ajo është një prej yjeve më të shëndritshme të galaksisë tonë, që është 15 herë më e madhe se dielli ynë dhe lëshon ndriçim 10.000 herë më të lartë. Pulsari sillet rrotull duke kryer një orbitim që zgjat plot 25 vite. Në pranverën e 2018-s ajo do të arrijë pikën maksimale të afërsisë, duke hyrë në diskun e madh të plurit dhe gazit që rrethon partneren e tij.